Mirëdita, unë jam Erion Dushi dhe këto janë zhvillimet kryesore të momentit. Vettingu në policinë e shtetit ka ngecur në ngërç prej komisioneve të vlerësimit dhe plotësimit me 5 anëtar ndër 100 aplikime. Nësi do të kalojnë 11.000 efektiv. 2500 djemë vajza nga Shqipëria të diplomuar për infermieri janë larguar për të punuar në Gjermani. Në proces janë edhe 2000 infermier të tjerë që po aplikojnë për punë. Brenda 16 korrikut, mbi 11.000 biznese të vogla duhet të deklarojnë për herë të parë tatimin mbi vlerën e shtuar për periudhën prill-qershor 2018. Procesi i deklarimit kalon në 3 hapa. Brazilia e Meksika ka nisur përballjen e tyre në këto momente, të pestën në botror. 40 herë janë ndeshur gjithsej bashk, 23 takime prej të cilave janë fituar nga Brazili. Çifti i famshëm i showbiz, Cheryl dhe Liam Payne kanë njoftuar ndarjen zyrtare të tyre pas shumë tash e themesh ndër vite. Shkak besohet të jetë lidhja e ngushtë me Rita Orën. Për më tepër detaje vizitoni topvizchannel.tv.